Ne, konkretisht. Se çfarë po bën konkretisht operacioni Forca e Ligjit? Dhe pse operacioni Forca e Ligjit po e bën këtë? Dhe pse kjo s'ka lidhje fare as me shtet policor, as me mbivendosje të kompetencave, as me marrjet në kompetence, por ka lidhje eksaktësisht me atë që ne po të kishim pasur mundësi, do e bënim me kohë me vakt. Por me kohë me vakt nuk e bënim dot. Dje e pat që Spaku mori të pandehur ish prokurorin përgjithshëm. Nuk hyr në këto fare, është çështje drejtësisë. Por imagjinoni tani ju që ne të bënim këtë aktin normativ pa u krijuar Spaku, pa u bërë vettingu dhe t'ia çonim KÇK-s në dorë, t'i thoshim X-i është i dënuar, dënimin e ka sipas asaj që ka dhënë ligji, po ka i problem. Duhet provoj që ndërkohë këto produkte pasurore që gëzon nuk burojnë nga krimi, po burojnë nga puna e tij e rëndë në mbledhjen e domateve apo të mandarinave në Itali apo në Greqi. Kjo do të ishte as më shumë as më pak, po një kontribut i drejtë për drejtë i Partisë Socialiste dhe i qeverisë për të rritur fuqi financiare të KÇK-s. Sepse ata njësoj si në për filma, këta të KÇK-s. Në parë në për filma, është njësoj se filma nga realiteti bure. Do merë një dosje, do i qeshin ha-ha-ha, do i thoshin vlaj, ku jeti të pimi kafe, do vinde vlaj në fjalë, që është subjekt i ligjit special, do uri të shqit që kanë sjellë ta. Ha më le, mos, ta mbyllim këtë punë. Ta mbyllim vla, po e ke parasysh, ta ndajmë këtë punë. Edhe kështu, ndërkohë që shikojnë, pse erdhi ky akt normativ sa po krijuar Spaku? Pse s'erdhi pak më parë? Sepse u krijua institucioni i parë i drejtësisë me njerëz të vetuar që kanë mbështetjen e plot të publikut dhe të partnerëve tanë ndërkombëtar, dhe që, si që shikoni, dosjet i marin, i shohin dhe i qojnë në gjykatët speciale duke konfirmuar kërkesën për sekuestro. Natyrisht, në gjithë numrin e këtyre njerëzve, mund të ketë njerëz të cilët kanë ngrënë një herë një lukë qorbë të prishur, kanë vjedhë për një periudhë kohë dhe pastaj kanë kaluar në dietë vegetariane. Dhe për ata, dhe për të gjithë këta, që ju preken drejtat, ka një proces ligjor mbas sekuestros, ku ata shkojnë me avokat dhe kanë barën e provës. Ata, jo shteti, ky është ndryshimi themelor. Ky është ndryshimi që bërë Italia dhe që bëjnë shumë vënde me armiqt e zhvillimit të sigurisë, sjetës dhe të qetsis publike, kur puna vjen të kapja fytë në fytë. Të përvojnë që jo, universitet e mdënuar për trafik droge. Po unë i shkreti isha thjesht një korier. Dhe bëja korierin kur mbaroja së mbledhur i domate për atë sklavë për nëjën tim grek apo italian. Ta përvojnë. Nëse përvojnë, s'ka problem. Nëse se përvojnë, ato janë pasuri që i takojnë popullit. Ato janë pasuri që i takojnë shtetit. Ato karabinat e vogla, si ajo e vogla fare që ishte një karabina që po binte dhe i kishtë ato dyret të lyra me flori, me njërë floriri, ato kthehen në asete publike. Ka që thjeshtë është. Dhe pastaj sigurisht vazhdojnë procesin. Vazhdojnë procesin. Se ka një tjetër pjesë procesin më mbrapa. Unë i kuptoj shumë një njerëzit që i duan të gjitha me njëherë, sepse ju ka shpirtin më të hundës, por nuk bëhen do të gjitha me njëherë. Duhet shumë durim,
duhet shumë mundim, duhet shumë rezistencë. Sepse, vërtet, ne reformën drejtësi e filluam të fundit nga gjithë Europa, por sot, ne kemi bërë në kaq pak kohë atë që asnjë vend minimalisht i Ballkanit nuk e ka bërë akoma, dhe po ja kërkojnë tani ta bëjë, dhe vende që janë në Bashkimin Evropian, filluan ta bëjnë kur hyrën në Bashkimin Evropian. Ne akoma s'kemi hapë negociatat. Dhe këtë që s'kemi hapë negociatat, e din shumë mirë, gjithë, e din shumë mirë edhe ky figura, që qon letra gjithandej për të lobuar për hapjen e negociatave, dhe jep gjithë arsyet pse nuk duhen hapur negociatat. Sepse në momentin e hapjes negociatave, Europa, s'mund t'i thotë Shqipërisë që shiko, duhet ndryshuar kushtetuta, duhet bërë kjo paketë ligjore, duhet ndryshuar këto ligje, si që kanë bërë me vendet e tjera. Por, i thotë, dakor, ti ke bërë gjitha këto. Ne s'kemi çfarë ju kërkojmë më për çka kanë letër. Tani hajde na tregoni që ju jeni gatshëm, përballeni me të gjithë, dhe që drejtësia në Shqipëri funksionon njësoj për të gjithë. Dhe këtë e din këta, që udhëheqin revolucionet imaginare, që puthin flamurin, që tundin flamurin e tjetrit pa leje, e kështu me radhë. Por, është e vërtet, po, reforma në drejtësi, paketa anti-KÇK, lufta e pa precedent kundër pasurive të krimit, lufta e pa precedent kundër organizatës kriminale brenda sistemit drejtësisë, të gjykatësve dhe prokurorëve, që s'kan kaluar vetingun, është fytyra e kësaj qeverie, është të vërtet. 100%. Këtu djali kishte 100% drejtë. Kjo është fytyra e kësaj qeverie. Fix. Dhe mos u bëni qesharak, kur thoni, u, shi, i quan letrat këti, ky është i këti, i jimi dhe më. Ky tjetri është i asaj, ky tjetri është i kësaj. Po ne këtë ditë kemi pritur, ky vënd këtë ditë ka pritur, që i kujt do qoftë dhe nga do ardhë, ky a i a jo, kur vjen puna ke ligji, aty ndajmë. Edhe sikur të gjitha këto të ishin vërteta. Si që kemi ne kaq të lidhur dhe kaq të zhytur, kur ne shkokemi dhe kapkemi, edhe çokemi dhe shkelkemi të drejtat njerëzore të atyre që qenë kanë tanë. Dhe tani na dolët ju, gjithë që po mbroni ata që janë tanë. Po është vërtet, ju i doni jashtë ata. Ju ata i doni jashtë. Ju ata i doni të patrazuar. Që natën, kush ka punë me ta, i bën ditën në surboni ne për ta, që ka 30 vjetë bëhet politikë me krimin. Të bësh politikë me krimin, e thonë të gjithë, do të thotë të mbështetësh krimin. Është shumë e thjeshtë. Kush bën politikë me krimin, mbështet krimin. Dhe shikojeni Italinë, shikojeni atë fazë, kush kanë qënë njerëzit më të sulmuar, nga të katër anët, për korupcion, për imoralitet, për bashkëpunim me krimin. Ata cilët ju kundërvun mafjas, dhe shikoni edhe prokurorët e vrarë, se çfarë ju kanë bërë, çfarë ju kanë bërë, lloj-lloj gazetarucësh, e lloj-lloj bashkëpozukësh të krimit, duke i sulmuar si avangardën e të keqes. Arsyeja pse sulmohemi ne prej kaq vitesh se ne kemi hapur luftë reale, ne nuk kemi hapur një luftë për ta lënë as për gjysmë, as rrugëve. Dhe natyrisht për ta bërë reale luftën, duhet një strategji e tërë, që ne, si që shikoni, e kemi pasur që shënë kryet herës dhe po zhvillohet pak nga pak, po ka edhe pjesë tjera që si keni parë dhe shikoni, për të rrethuar të keqen, për të rrethuar krimin, dhe për të rrethuar kriminelet në sistemin e drejtësisë, dhe për t'ju marrë frymën. Pa tjetër, ky është qëllimi. S'kemi fshehur ne këtë qëllim. Tani, këtu ka dhe i problem tjetër, nuk diskutohet. Një pjesë tjetër, që s'ka lidhje me krimin, shikojnë atë vajzën me syze,
shofin që zbieshi, edhe thonë, po kur filloj shiu, bine, si bët, se vërtet dhe ne kemi shpia, kemi makina, kemi familjar të pasur shumë. Do në vira dhe. Do në vira dhe dhe pastaj si do i bëhet saj pune. Se kur këtu erdi puna që i erdi rada, atyre që dukeshin pa prekshëm, edhe që këshin marë peng dynjan, edhe që shkonin me 14 foristratet blinduar në mes të vajzat dhe djemve, e që të nëzirin pushk në për plajë, sigurisht në për filma me cowboy, po ne, ju më së shqetësoni, fare. Sepse, në atë parë, që do vi, dita do vi. Është më afër se ç'duket. Për të gjithë ne këtu, unë i pari, pastaj të gjithë tjerë këtu, po edhe për ata që janë jashtë. Do vi dita që do duhet të provojmë që nuk vim nga zullumi. Unë me zi e presa të ditë, sepse ndryshe nga shfitat tu, edhe më vjen shumë keq, sinqerisht, kur shoh disa për jush, edhe them shumë sinqerisht, që për te gjithë kritikave që keni, e kundërshtisë që keni, e mlefit që mund të keni, bëni një dëm shumë të madh. Vetes tuaj, kauzës tuaj, e cila është si puna atyre sferëve me helikoptera, jo kauza, për çfarë si ka, dhe politikës në tërsi, duke u drejtuar këtej duke thënë ju kriminelët, ju jeni telefon me ata, ju bëni me ata, ju. Se nuk ka këtu ju. Këtu e keqja dhe balta i bje të gjithve, ndërkohë që si jemi të gjithësoj. Si që kemi të gjithësoj? Mund të kemi mustaqe, po i kemi ndryshe. Për shumë, edhe aty ku duket sikur kemi të njëjtën gjë. Jemi të një gjinie, po jemi ndryshe. Jemi gjinie të ndryshme. Dhe vim nga rrugë ndryshme, siç e kemi soi. Pra do vi dita, patjetër. Por, ka një dyshim shumë të madh dhe kjo do të kuptohet nga të gjithë. Kush nuk është i dënuar? Nuk ka lidhje fare me OFL-n. Fare. Nuk ka lidhje. Edhe kriminal, të cilët janë aktiv këtu apo jashtë, dhe nuk kanë asnjë dënim, fare. Nuk janë objekt i këtij ligji. Ky ligj është shumë i thjeshtë. Unë di që ti je dënuar me vendim të forbës prerë. Dhe dënimin e ke për vete dhe s'kam punë me gjyqin tënd apo s'kam ndërmend të bëj gjyqin tjetër. Shteti të thot, trego nga i ke këto pasuri. Kaq. Ne të gjithë, dhe gjitha që janë subjektit të lirimit pasurive, kemi një institucion që na kontrollon çdo vit, dhe çdo vit ne bëjmë deklarimin e pasurisë tonë. Ama, nëse nesër vjen dita që dikush ka ne të shkojë përpara prokurorit apo para gjykatësit, nuk diskutohet që ajo dosje atje e deklarimeve do merret e do filloj avazi, pa tjetër. Po këtë nuk e bën policia. Dhe këtë e them për shumë njerëz që thonë, pse e filloni ju nga këta? Po nga kush ta fillojnë? Nga kush ta fillojnë? E para njerë punës, kur thonë pse e filloni nga këta, duket si kur e kemi filluar nga të varfrit. Duket si kur e kemi filluar nga të pambrojturit. Duket si kur e kemi filluar nga gjishtrese persekutuar në drejta dhe veta. Jo si kur e kemi filluar pikërisht nga lumi i lumit. Pse e filloni nga këta? Pse merri me popullin? Pse popullin janë këta? Shtite ka me popullin? Këta i ka ndejt popullin qafë 30 vjetë. Pse se filloni nga politikanët? Imaginoni tani sikur ta fillonim ne nga politikanët. Unë do me thënë, dhe kjo qeveri e poshtër, me këtë ministrët brëndshëm nazist, si pas shumë kujt, që ju hedh gaz serbë, revolucionarëve që duan një Shqipëri të lirë,
nga politikanët. Jo vetëm do kthehej viti 1945. Larg qoftë. Po do ishte një 45 në një val 5G. Që kjo as nuk mundodh, as nuk duhet ta çojë njëri për mend, pavarësisht mlefit dhe shqetësimeve dhe inatit që mund të ketë shumë kush me politikanët apo me politikanë caktuar, sepse kjo pastaj s'është drejtësi, kjo pastaj është fundi drejtësisë, dhe kjo nuk është çosh Shqipërinë përpara dhe ta bësh një vend të drejtë europian, kjo është ta zhysësh 7 pas 9. Ashtu si kundër, pse nuk e fillon me gjykatën? Pse vetë provoj? Ja pra, e kam thënë, stërthën që shiko, mos u deprimoni nga fakti që vetingu i largon dhe këta vazhdojnë jetën. Sepse shumë kush thoshte pse ky pas ka qenë vetingu, po ne prisnim që ta të shkonin në burg. Këta thjesht po i largojnë nga puna. Këta i kanë lekët, bëhen avokat. Po vetingu nuk është gjykat për të dënuar mbi bazën e një hetimi penal. Vetingu është një komision verifikimi që thotë ti nuk je për këtë punë se nuk të përputhen letrat, nuk të përputhen faktet, nuk të përputhen të vërtetat. Mbasi ti largohesh, dikush tjetër kalon, sepse i përputhen. Dhe ata që kalojnë futen në arkitekturën e drejtësisë. Dhe pastaj janë ata cilët thrasin këta tjerë thonë, ty s'tu përputhen, po e ke mos përputhen të madhe shumë, tani hajde këtu dhe na thuaj nga vjen kjo punë. Filloi dje, e pat, do vazhdoj. E thot dhe Bundestagu, se Bundestagun e keni bërë si Moskën dikur, kur thoshin e tha Radio Moska, e thot dhe Bundestagu. Fillimi i hetimit për gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar që kanë dalë jashtë në vetimin.